به اصطلاح Kalendari historik na kthen shumë vite mbrapa për të kujtuar se cilat janë ngjarjet e mëdha që kanë ndodhur me 29 nëntor ndër vite. 1951, trupat amerikane nisën betejën e njohur si Heartbreak Ridge në luftën koreane. Ishte një betejë një mujore në të cilën vdiqën mbi 25.000 njerëz. SHBA-ja në këtë rast u mundua të bllokonte agresionin dhe të ndalonte përhapjen e komunizmit, u konsiderua si një luftë e përgjakshme që nuk ia vlejti ndërhyrja. 1988, uragani Gilbert u shpall ndër uraganet më të fuqishme në botë që ishte regjistruar në hemisferën perëndimore. Por në vitin 2005 u regjistrua një tjetër uragan edhe më i fuqishëm, është ai i quajtur Wilma, i cili në Jamaikë ka mbyty 87 persona. 2007, Kombet e Bashkuara miratojnë deklaratën që anje të drejtat popujve indigjen, si gjuhën dhe ruajtjen e kulturës së tyre. Popujt indigjen ose autokton përbëjnë 5% të popullsisë së botës, por që gjithnjë kanë qenë të diskriminuar. Deklaratën e UKB-s nuk e nënshkruan 4 shtete: Australia, Kanadaja, Shtetet e Bashkuara dhe Zelanda e Re. 2008, 5 shpërthime të sinkronizuara me bomba ndodhën në vende të mbushura përplot me njerëz në Delhi të Indisë. Së paku 30 persona u vranë dhe u plagosën mbi 100 të tjerë. 4 bomba të tjera arritën të çaktivizoheshin. Është koha të hedhim pak sytë